Inshallah po, nuk po leje. Po, ti që sa jam të të lyp. Për çka po më lyp? Po, që sa jam të të lyp. A i ke bo pare? Po pishe këtu. Ja komoni djalit mingjës. A ti kam ja këthy për 2 ditë. Kapi këto pore, ambit mijat. Që sa po thamë? O, he. Harruet që po gjojnë ty pare. O, harrue që të marrë më pore të june, hami pore. Se më tha për 3 ditë të bënën 3 javë dhe i bonë këto të shkreta. Ku i morë këto ta? Po, hamit mijat, se ja komoni djalit mingjës, ja komorë hota, që kam ja këthy ati Po që. që ke punët mu shumë interesant ku i ke morë he? Po, hamit mijat. Qa po data? Poret e mija më që ti kom dhonë 95 euro? Nuk me ke dhonë po ti kum marrë. A, ne dhe hami. Mos o më në me zbut situatën. Sa ditë kur ti mora dhe kur ti krysh 50 eurët e mia, unë ti kthej këto tuat. Amin. Që ku i ki, 50. se unë i poshtër s'jam. A, Po mujt me harxhu këtu unë. Bravo, 50, 20, 40, 85. Jo, 50, 95. 95. A i ki 50 tuat? E, që tash jena në rregull. Heq, kur njetë mos marrë bësh me ti. Hiq, syt mos ti pofsha. Majmunin e ere.